Baba jem i quajtur Zëbër Sen Murati. Merë pjesë në lëvizjet antikomuniste pasrips. Para lëvizjes pasrips, baba rënë kontakt me krerët antikomunist si Qazim Roj, Jup Kazazi, Riza Dani e shumë të tjerë. Mas kësaj, baba ndiqej nga komunistët. Dhe me ardhë me fjalë me lëvizjen e Postrips si organizator. I lëvizjes Postrips ishte në kontakt me Osman Haxhin, me vllain e tij e shumë tjerë Postrips që morën pjesë për zimin e pushtetit popullor. Riza Murati është një fëmijë e rritur si armik i popullit nën regjimin komunist. Ai ka jetuar gjithë jetën e tij me këtë etiketim dhe gjithçka lidhet me historinë e babait të tij, Zyber Muratit, një prej pjesëmarrësve të lëvizjes së Postribës. Rizai do të na rrëfejë sot historinë e babait të tij dhe luftën përmbietes të gjithë familjes. Historia e tyre nis pas dështimit të lëvizjes së Postribës më 9 shtator 1946. Sipas dëshmimeve të babës, dështoi për arsye se u nisë ma heret se që menuaj. Sepse misioni angles ishte mos barku në Tiran, në Durrës, edhe me ira për i ditë. Ata iranin noshta një dy a para se me ardhë misioni angles. Pra ne dështoj. Atëherë dështoj me fjallë morin pjesë, u mluhën shumë burra, nisi lufta, dhe u thynin të fermentimi i duhanit. Ishte përpjekje. Atjer nisi ofensiva komunitë për t'i kap edhe për t'i arrestu. Baba me tikun për i vend gjarjes, shkoj në stën të delit. Edhe aty forcat militare komuniste e arrestun. Mas arrestimit babës, forcët partizane erdhen i forë Qamil Ademi Primjec, ishte me njësitin partizan, edhe erdhi urni që i herë mu djek shpia tje, mas mu djek. Erdhi urni dytë, a e thot dhe t'ju djek u shpinë, sepse janë kuna në Vrehoç, ka helë bidurin e benzita, ka s'përkot shpinë, ja ka dhonë plaken. Po ishte me 40 famë vetë, logojte, me 12 kunorë, me 12 vetë martum. Të gjithë, po, shpje male, shpje të kotëshe. Lënë që e duqen, po morën shumë, nëse kërë sëru, në morën tonë pasonin që a kishtë. Morën dhej, morën 200 kokra dele, morën lopë, që të gjë kanë morën. Vetëm në kanë lënë se njerës. Komunistët e këta vishin me i po, a kanë orë bura tjerë, pjesë marës tjerë, se që këtë vetë u arrësun, por pjesë marës tjerë, jetojnë me grasë, jetojnë rrinë atë, sigurimi shtetit, bashkëfshatartë. Mosi u dojë shpia, u ngritë një qadrë plasmazit, edhe u sistemunin, sa mas më lëgë. Asë gjë tjetër, asë kishin ngrohje, asë kishin asistenci, smushin me një zjerë më qadrë, po vetë gratë. Me 2-3 burra që kishin metë. Ata nga një të nxadën, ka një tunja, me mje tunja. Duhani, që ishte bazë e jetes duhani, edhe aja u do qëkret. Duhani 3 vjetëve. Edhe ba me i gjysh në demokraci, erdi me mu pagu edhe nuk në dhanin. Shumë duhani, ishin rrath 7 kjendel duhani. Ka një tur rrath 5-6 vjetë, 10 vjetë. Atjerë banin njerë i vikësu me kama, betonit e me këtë tjeshtë. Sa me më kam i vje mas me, si fillu në ata dhe fëmija të uftovë, në kanë shku atjerë, ka shku jo unë për ata që mjetun, ka shku në për spitalin në sanatariume, sepse ishin të uftofën.
E gjithë periudha hetuesisë dhe burgjeve ishte një kalvar i gjatë torturash, vuajtjesh e poshtërimesh për Zyber Muratin. Babën e morën arrestuar e çuan polici, bashkë me vëllezërit. Ku filloi torturat mos njerëzore. Ti. Ai ka bën 9 muaj hetuesi speciale. Ku kishte gjithë çfarë lloj torturash, deri me futje në thënë mish, deri me vëtëzime në nësjetlë, e shumë tjera që njerëzore, deri të edhe huni. Mi të regon dhe këta vetë baba, si baba ka pas për kujtime shumë të noja për i burgut. Të regon të për burgun, bujtjet e burgut atjerë mrapa ku 9 muaj ka bëhet osi, e delë para gjukatës ushtarake edhe dënuat me 15 vjetë burgë, ku burgun e banin në disa kampet Shqipnisë. Si Shkodër, Shtylla Sfira, Beden Kavajs, te burgu i Tiranës, e mali ka përfunën mali Skorës. Vetëm për një ditë kanalon, thë 300 vdekun, mërë të vjeltën ati tjetit e konsumot e tjetëri, a shumë shkume, thë, kanë dek 300 vetë. Në Beden Kavaj, ku në Kocizodzës, ma ka të regu se ku ishin Beden Kavajs, kanë pas torturët mos jërzore, kompet ishin tu se pa harë, na torturashin, nuk na epshin me harë. Na torturashin pun, ka na banë, thë deri me 20 me të kopë dhe të bo kanalin Vjos Levan Firë. Ku aty na rrashin, na torturashin, masi krishna pun, na torturashin prep me të rahun, na ndëshkoshin. Ndëshkoshin sepse ishin burgosën politikë, a dije qëllimi për që i kanë torturu. Po ka thonë për Kavajën, ka thonë për Maliq Korç, ka thonë për Shtylla Sfirë, po Maliqin ishin të da shumë dhe të sa vjel të njoni si nështë apo ju njëja, ke pasyshe edhe kap të tjetëri me harë, se ishin të dekë. A shumë, kështë me fjallë as kurtolla, si se vetëm një kazan ujë me i fjesë supë të me, e keme të qëru sepse nuk në dhonë asë sjepë. Kënë të qëru të në burgosit. Po Shtyllës kanë hapë kanalin e malë, Levan qërte, aty kanë bo me 3 hedhje, dhe aty edhe dhe 20 metrë kopë, kanë punu 12 orë, 15 orë në ditë. Një burgosë më rukua, si zdes, nuk mute me punu, e rrashin aty, dhe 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 shubishta lëpata shtu i ra. Sepse nuk ishin gjeni, ishin të smorë. A i thoshin, bani katë, që i një kuna e ndërhus. Baba me gjithë vlezit e ti edhe me aqët e ti përfundon në burgë. Kurse për ushimin nuk kanë pas, sepse ata s'kishin ekonomi për me mojtë në burgë. Vetëm, një motër e babës, e martume në gurëzi, aja është kujtjes shumë për te. Se ata nuk pësunin që apri kurë, e ka një mu, i ka që i herë në 6 mu. Aja ishte këtë, jo këtë, po ishte ba mjaftushme. Ke njeri i fort, a ke njeri me i fjallë që... Pare si më rënbo, a ke në njerë që më dhënë ty, a ke shumë i fort. Që ban delesh. Kjo përbalu si, a i ka pas njerës, dhvet ata vishin me... Me i pa ata tjerë si kishin pak ekonomat e bre një moshin babe, një epshin sa mas me dekunit. Pes me të dënu, 10 ka bon. Mas i ka dorë babe për i burgut, ka dorë rrët viteve 56, edhe linë me në të sitash, linë me në fmi tjera, që një fmi ka linë para si me rënë burgë. Mas burgut, sa dori babë për i burgut, linda on, vlaj edhe 3 motrët e tjera. Ku baba ishte izolum edhe nuk u lejote me dole asë në qytet jo, sepse një si njeri i rëzik shumë. Kur ishte vlaj, mori sigurimi shtetit në të sekretarit e partijës, se i tha, më difto që ban baba edhe të kam hek për i kulaklekut. Edhe morën atje edhe i tha, a dëni me dit, i tha i vlev, asë një gisht babës nuk e për ju. Edhe më dzorën, tha, përshjel më shpër jashtë, edhe më hoqin, ka pasaj e kempin, më hoqin edhe kempin.
Vetëm në diftoti që a ban baba, që a lëvizje zë ban fshat. Me ke takohet, me ke rrin, me ke ban mledhje. Bia baba nuk ishte, ishte i vjetër, ishte në moshë a thyme. Po ishte, nuk ishin sigur të me ke ban, a ban prep mledhje ma, a shkunar pushtetit popullore. Bla i tha, as një gisht babsa nuk keja për ju, për të sigurimin, për të partisë. A nuk bom fuksi babsë. I tha brava, tha se ashtu si jam unë kjek edhe ti. Vitin 1951 na erdi titulli kulak, edhe deri në demokracina s'ka na gëzu asnjë lloj trisket frontit. A mohu plotësisht. Unë marova shkollën 8 vjeçare me notat shkëlqyme, tona 10 edhe provime 10 edhe mu muhua drejt e studimit. As një shkollë të mesme, as shbojësori, kam shku kryetari këshit, atë ish kryetari këshit bashkum, e më ka thonë si tjep ty drejt shkollet dhe sa ti e adin kush jeti. Po unë i të shë e di si kush jam, po unë e du vetëm për kultur, ve pas i shkollë. Edhe nuk ma dhalin. Shto kanë ba komunistët. Dhe me thonë me kenë kulek, dhe me thonë që njeri jeshtë përgjizit, njeri kotë. Njeri mas me pas as një lejt drejtet. Aja kënë emë një kolak. Me kënë i privun për njerëzve tjerë. Në punë është në punë të motrona. Të gjërë të bo të okë tre, të bo punë të motrona të kooperativës. A në leshin grupumë, kolak, se ishte, ishin si unë ishin shumë tjerë, si na ishin shumë tjerë familjen në gamë, se ishin kolak. Punët të motrona. A në reshin tjetëri ruje të narujtë, se që pa bojnë kulakët. Me ke pa bisedojnë, me ke pa rrinë, a punojnë, a s'punojnë, a janë kunar po shtetit, a në kishë në rojet vazhdushme. Njërës shatit po. Me fjatë s'pjojt sigurimit. Ishte shumë të rëzni, ishte me do për i tjerve, nuk ishte mirë. I privu ma se pas asë një dhe drejtet. Po në divëtë të njëjët, në dhe të më babë, kë sistemi komunistë ka këtë punë, këtë keqë, a keba në me fjarë shumë qia vinë të pri sistemit komunistë. Edhe kur maset përqafoni atë sistem. Edhe dite që ka dek, pas e me dek, kur di që në vërhoqa, i tha nëna babës, a dhe marë që di që në vërhoqa. Qa tha ka thonë, qa ka bojnë vërhoqa ka dek? Të bërtit me të mollë, o zërë që se hari drejt që shpirtin, sepse ta shpapshtoj me plak e tha. Dhe se ka dhonë shpirt, jetë me fjallë shpirtin, aja kenë kundështar i rept i nërhus. Kështu a tha, edhe kështu e thojnë edhe dokumentacin, na i kështu gjonë thonje, na kanë me dokumentacin. Baba ka dikë në prillë të 1986. Një vetë mas e në vërhojsë, piks i vetë. Shë që thëtë që e pavë vdekin e tjetë, dhe shë me dhe s'ka gjonë. Aja ka di që komunizmi ashtë fare keqe. Edhe, që kam ledzu në disa shumë veprat, jo që më ka thënë baba, për kam ngullujtë, që kam ledzu në veprat e fishës, edhe thëtë një dërreshtë, dhe thëtë e komunizmi ashtë fare keqe. A fështirë mu shduk. Ka marrë pjesë, a kishtë egzim matë malë, ka marrë pjesë në gjdo livizje, sa fillet demonstratet e parë, zimi i busit e në vëhoqës, mu jam kënë pjesë marës. Jam kënë pjesë marës. Bile gruja i shërë, në do të marë burdi, ma sua, ju thë që tash pështu me ma i gru, tash edhe me dekë për demokraci s'ka vajde. Po jam kënë anë tjeron, jam kënë këtu ku bonë livizje të Shkodës, 13 e tojë që urzu busi, të komiteti egzekutiv, ishë komiteti egzekutiv bashkia. Pa, kështë triumf matë malë s'kishtë e për mu. A kështë e gjohë ma këzim matë malë. Kur disa shokët me vjotë ushtërisë, më thonën, rizat në filen datë, dhe të arzojmë busin e mërhojës. Kur pashë me vjotë të javu kanu, të javu minët busit të shë, o zëtë, a thu pa dënë zëti, pa i mërë atjertë, a i sistem me vedi. Si ka kalonë shumë gjonat hidhënë. Në vitin 1997 me marrë rrugën për në Belgjikë. Kam jetu 6 vjetë atje.
Po ktheva kishe motën sakate, kishe i motën sakate ai nonën plakë u detyrova pa tjetër më këtu. Që kishe ishen në prag letrave, me mo letrat. E thash, ma mirë djegu letrat, sepse ta lonë nonën vetëm me këtë sakate. A u detyrova marru. Kura ken moshën 4 vjeçare, me pati ftofje që me në spital. Ne ishna kulake, s'kishna akje pasur, ishna mjetis. Edhe nuk jenë kujdet. Jo që e kanë lunë, po i kanë bojë gjithpon të kunërt pacientit. Dhe me e bojë pacientit, e kanë nga tërë, i kanë bojë gjithpon kunëra... kunëra smunjes. Edhe i ka shkaktu reakcion kryu, e kanë paralizu. E sot është 50 vjeqe, edhe qysh moshen 5 vjeqe e kanë bo, edhe nuk ka gëzu, dhe në ndetë nuk ka gëzu asë një loj kempit. Ja më hupë, ishë kryetari këshqidhë bashkumë. Kanë shku me e gjerë, i ka unë si ju takonë se i një familje ku lakës jo. E nuk merëna me më të rinë. Në demokracisë e asë duha, i bo me letë, si të të tjerë të atje gëzaj, dhe i të në kempit. Edhe nuk e lehoshin babën, i thoshin mas nga bo me dollë se ti i sërvenju mi gjdo sërtar dheks mansha ke dëshmi penalit, ke ishte i vëshin si kryq, njeri i rëzik shumë. I thoshin zëber, thuj roft e në vërhoqa, a i thot e posht e në vërhoqa. Posht të se në nuk e dini ma birë që ashtë të i thote. E kishe ne me krenat në Mainburg, kishe ne me shumë priftat me fjallë pregaditun. Edhe e dishin kush është komunizmi, pritët. E thëshin zëber, ata janë fare keqe. Nuk e dini, po është e nërhoqë, dhe të. Tonët mirët në i bonë bashkë, edhe burgun, edhe kollak lekun, edhe sërvejime dhe në ndetën.